do nxisi diçka. Siç e thash edhe në fillim, raporti është një foto e situatës aktuale e parë në sytë e ndërkombëtarëve. Ne vuajm ditë për ditë në kurriz në mënyra nga më të ndryshmet, që nga më e vogla deri tek më e madhe. Po ajo që unë do thoja duke e parë pak edhe nga ana sociale, do e konsideroj raportin si një vorbull në cilën secili prej nesh ka në dorë atë ventilatorin e vet që bën ajër. Neve kemi mundësi që duke promovuar vlera si integriteti, duke zgjedhur njerëzit e duhur në pozicione drejtuese, aty ku kemi mundësi me vot, aty ku kemi mundësi duke bërë punën tonë në mënyrën e duhur, secili prej nesh e fik atë ventilatorin që krijon këtë vorbull të madh. Dhe pas herë na duket vetja sikur nuk dalim dot nga gjithë kjo vorbulla që na ka kapluar në të gjitha mënyrat e tjera të tjerë, po në fund të ditës secili prej nesh ka në dorë atë pjesën të bëjë atë pjesën e vet. Dhe nëse ne e bëjmë atë pjesën tonë, ajo smundja e madhe e korrupsionit mund të gjej sektor të caktuar në të cilët të paksohet në një farë mënyre, dhe unë mendoj se ndryshimi duhet filloj pikërisht nga politika, duhet filloj pikërisht duke u dhënë qytetarëve një zë më shumë, instrumenta më shumë për ta luftuar edhe ata dhe për të qenë pjesë e luftës së madhe me korrupsionin. Ne kemi dy anë sot. Anën e atyre që e duan Shqipërinë korruptuar, që ju intereson të jetë kështu siç është, sepse mund ta përdorin për planet e veta më të këqija, edhe për përfitimet e veta personale, ashtu siç e kemi parë. Kemi dhe një palë tjetër, të cilët janë ata që e vuajn korrupsionin. Ata që e vuajn korrupsionin duhet jenë parët që të reagojnë me gjithë instrumentat që kanë dorë, por edhe me atë çka mundet ata të kërkojnë si procedura dhe si instrumenta më shumë për të thënë jo korrupsionit në të gjitha hallkat që mundet në gjithë secili.